Një jetimore por kërkon prindër që të birëson një fëmijë që ka lindur ndryshe. Aleksandër ka lindur pas sy dhe nuk do të ketë kur mundësinë të shoh, por përveç kësaj ai është tepër i shëndetshëm. I pëlqen të posheshet luaj si çdo fëmijë tjetër dhe ka shumë qejf të notoj, tha infermiera jetimores për Siberian Times. Nëna e tij, e cila është rritur vetë në jetimore, e lindi që në prill dhe ka dhënë fëmijën për birësim, pasi mendon se ajo kurrë nuk do të mund të jepte kujdesin që i duhet.